avokat, do ta nisim me një herë dhe do shkojmë me një herë tek një, le të themi, një projekt ligj i depozituar në Kongresin Amerikan nga një, le të themi, demokrat, kongresmen demokrat, i cili në një farë mënyre pak a shumë është diçka që është elaboruar gjatë këtyre ditëve edhe në median shqiptare, ka depozituar një projekt ligj që pak a shumë reflekton edhe qasjen që do të ketë administrata, jo vetëm administrata Trump, por Shtetet e Bashkuara të Amerikës në raport me Ballkanin Perëndimor të paktën për 8 vitet e ardhshme. Normalisht, duket sikur në politikën e jashtme amerikanët ndryshojnë pak ose as pak. Sepse nëse ne gjatë gjithë kësaj periudhe kohore kemi proklamuar këtë ide, domethënë që me Trumpin do ndodhin çudia ose do ndryshojnë shumë çka, sidomos në raport me Partinë Demokratike me opozitën. Kjo nisu nga non grata që ka akoma zoti Berisha familjarisht. Dhe gjithkush po priste domethënë që non gratat binte, mos kishte më problematika, sepse ato ishin vendosur në mënyrë politike nga një administratë thelbësisht e majt me qëndrime sorosiane e historira të këtij tipi. Fakti është që amerikanët nuk kanë ndryshuar as edhe një gjë. Nuk kanë ndryshuar asnjë gjë sepse nëse do ishte kaq e thjeshtë ose kaq politike gjëja, atëherë nuk besoj domethënë që Donald Trump apo si thua administrata e re nuk do kishte gjetur 2 minuta kohë për të shfletuar dosjen e zotit Berisha dhe për ta hequr atë non grata, sepse ka ndodhur në fakt që janë hequr non grata nga administrata Trump, madje edhe Dodikut. Po. Kjo është vërtet. Që do të thotë domethënë që nga një personazh i cili e dim shumë mirë se çfarë ka roli ka luajtur në Ballkan, ju hoq dhe atje non grata, po sigurisht me një lloj klauzole të fortë, sepse Dodiku nuk është më sot pjesë le të themi e politikës në Serbi apo në Bosnjë-Hercegovinë ku ai kishte marrë le të themi pushtetin e tij. Këtë gjë ndoshta e ka bërë edhe me Shqipërinë, po ndoshta tani po amendsoj zoti Berisha nuk e ka pranuar le të themi pensionimin e tij nga politika. Dhe kjo të çon tek ideja që politika amerikane nuk ka një qasje të ndryshme nga ajo e mëparshme kur vjen puna tek Ballkani Perëndimor, sepse ka vërejtur domethënë që këtu në 30 vite korrupsioni politik, nuk po flas korrupsioni në raport me atë çfarë është akaparosur në xhepat në buxhetin e këtij shteti, por korrupsioni politik në raport me faktin domethënë që këtu është një klasë politike 30 vjeçare e cila nuk ka ndërmend të ndryshojë ose nuk ka ndërmend që të lëshojë pushtet edhe kur humbet në mënyrë thelbësore nga njëra humbje te humbja tjetër, atëherë politika amerikane ka vendosur me këtë lloj qasje që të mos ndryshojë qëndrime ndaj politikës shqiptare. Ajo çfarë un kam lexuar gjatë kësaj periudhe kohore në raport me këtë që po diskuton sonte, është që administrata Trump do ketë non grata të tjera politike, por dhe jo vetëm, pra edhe në fushën e mediave dhe në fushën e biznesit. Çka të bën të besosh që këtu amerikanët e para fare është një lajm shumë i mirë, sepse do të thotë domethënë që nuk ka humbur interesi i Shtetit të Bashkuara të Amerikës ndaj këtij vendi dhe kjo është gjë shumë e mirë për mendimin tim. E dyta është domethënë që duke parë ecurinë e politikës shqiptare, unë besoj ka të ciprisht tashmë ret që këtu vetëm po futen amerikanët mund të ndryshojë klasa politike. Është konsideruar dhe si domethënë udhërrëfyes operacional për SPAK-un kjo. Po është e vërtetë dhe kjo sepse jo më kot ata domethënë e çuan njeriu e tyre, nëse do ta konsiderojnë Klodian Brown drejtuesin e ri të SPAK-ut si një person i cili është aty me bekimin e amerikanëve, si në raport, si përpara zgjedhjes, datës zgjedhje kur në 2-3 raste ata publikon foto të takimeve të Klodian Brown si një prokuror i thjeshtë i SPAK-ut me amerikanët, por edhe një natë përpara, por edhe ditën domethënë kur dërguara e Shteteve Bashkuara të Amerikës ishte gjatë votimit për zgjedhjen e kreut të SPAK. Kështu që duket qartë azi që amerikanët kanë interesa gjeopolitik, po doni juve, por neve nuk e se na intereson shumë gjeopolitika, më shumë se sa fakti domethënë që ata
po ndërhyjë në Shqipëri dhe ta kenë shumë seriozisht, do jetë për të mirën e këtij vendi. Në Shqipërinë. Po, unë po flasim për Shqipërinë, do jetë më së pari do jetë për të mirën e qytetarëve shqiptar, sepse sot ti ke një pushtet super të korruptuar, në kuptimin e mirëfill të fjalës korruptuar, por nga ana tjetër ke zero shpresë se mund të ndryshojë diçka. Dhe kjo të duket totalisht paradoksale, sepse në një sistem të tillë, super të korruptuar, me një qeverisje super të korruptuar, ti do kishe derdhjen e gjithë qytetarëve në rrugë me protesta, sigurisht të mbështetur nga opozita, me qëllim domethënë që të rrëzojnë në qeverinë. Fakti që s'ndodh një gjë e tillë, kjo të bën të besosh se, si thon asaj fjalë, çor për çorr e kam në obor. Po që për çorr maj çorrin tim, nuk kam nevojë më marr çorrin tat. Kështu që për të ndryshuar një të keqe të madhe me një të keqe tjetër, pra për të ndryshuar Edi Ramën me një të keqe tjetër që është zoti Berisha, atëherë nuk e bër asnjë gjë. Marsit, si e shikon këtë, le të themi, ishim tek strategjia fillimisht për sigurinë kombëtare e Shtetet Bashkuara të Amerikës, po përpara se të shkojmë edhe te strategjia kemi patur në Kongres Edward Joseph dhe një nga kongresmenët e famshëm të SBA-s që kanë folur në lidhje me situatën në Shqipëri. Është folur për SPAK-un, është folur për, le të themi, bllokimin e pluralizmit politik. Tani më kemi një strategji kombëtare e Shtetet Bashkuara të Amerikës të publikuar, kemi gjithashtu aktin e autorizimit të mbrojtjes kombëtare të Shtetet Bashkuara, ndërkaq kemi dhe një projekt ligj i cili në një farë mënyre e blindon atë çka deri dje ka qenë thjesht në nivel deklaratash. Po. Pra, në një farë mënyrë kthehet në strategji të qartë edhe për Ballkanin Perëndimor. Si e vlerëson këtë qasje të administratës Trump dhe çfarë mendon se cili është objektivi kryesor? Shiko, pavarësisht përplasjeve të brendshme politike edhe agjendave të ndryshme, interesi amerikan në raport me botën është i unifikuar edhe një. Që do thotë që nuk ka dikotomi si që mundohen të paraqesin, sikur në Amerikë ekzistojnë dy forca dhe njëra nga këto forcat përfaqëson një pjesë të botës dhe forca tjetër një pjesë të botës tjetër. Jo. Madje vetë presidenti Trump, po të kujtojmë deklaratat, edhe J.D. Vance, zëvendës presidenti, kanë qenë në unison në një gjuhë ku kanë thënë që në raport me vendet dhe me palët e tjera, ne të shikojmë vetëm interesin amerikan. Që do të thotë që rëndësi ka interesi i tyre në raport me një vend siç është rasti i Shqipërisë. Si e shpjegon këtë sepse kështu duket pa ngatruar. Çfarë thotë kjo? Vemre, a pritej që institucioni SPAK-ut të goditej të shkrije ose do kishte. Kjo ka qenë ditët e para të ardhjes së Trumpit. Ditët e para, madje kur ndodhi prerja e fondeve të USAID-it, u pretenduar që hapi tjetër do ishte në raport me Nuk ka më amerikanës SPAK deklaroi kryeministri. Po, nuk ka më ndërkohë që më pak se 2 javësh u rikthyen përsëri. Po, kjo është vërtet. Edhe një pjesë e financimeve të USAID vazhdoi, u ndërprer një pjesë e madhe fondeve, por USAID vazhdon të operojë sot. Nuk është organizatë e mbyllur. Normalisht që ka më kontroll eficient, nuk shpërndajnë fonde si dikur për çdo lloj iniciative, po është një organizatë Young Leaders Initiative që lexova unë te ky projekt ligji që do të Thekbi është ide. Linja për ta thënë në mënyrë të drejtë për drejtë, një, suporti ndaj reformës drejtësie dhe ndaj SPAK-ut nuk ndryshon, është po e njëjti me administratën e kaluar dhe qëndrimi për non-gratat nuk ndryshon. Për korrupsionin dhe non-gratat. Dhe për korrupsionin non-gratat. Madje pritet shpalljen e 6 non-gratave të reja në raport për flas me shtetin shqiptar, në cilët flitet që do jenë figura nga bota medias, bota biznesit dhe nga figurat politike. Konkretisht do jenë të shtrirë më shumë në botën e biznesit dhe në figurat, bëhet fjalë për pronarët e mediave të mëdha, mediave kombëtare. Tani se kush do jetë, për çfarë do të jetë arsyet, unë kam dyshime që bëhet fjalë për ata pronarë mediash, pa përmendur emra, s'është thjesht përmendur emra. Jo, kur të publikohet pse jo? Po mendojnë ata që janë të përfshirë në interesat e ndërtimit, në cilësimin si investitor strategjik 2 dhe 3 njerëz të cilët kanë përfituar nga tendra dhe nga fonde publike. Mbi këtë do të jetë. Mbi këtë do të jetë, pse? Sepse sot e dikush është problemi i politikës amerikane në raport me Ballkanin. Ke precedentin e Malizi, është konsolidimi i elitave të vjetra rreth. Nuk stabilokracia nevojtë në momentin që ti ke çarje ose probleme gjeopolitike, sot ka unitet
imperiumi, Prandoria Amerikane. Unë nuk verej që të ketë, domethënë, ndikimi rus është shumë i dobët në Ballkanin. Por po thënë që po thuaj se ka rënë. Rreziku serb ke rastin e fundit që u hoqë edhe dorë nga investimi që do bëj për Trump Hotel në Serbi. Për ndërtimin e hotelit. Po. Pam vizitën, çfarë tregojnë këto? Tregojnë që politika ka natyrë sankcionuese, që do të thotë kur ne themi të bëhet kjo gjë, bëhet kjo gjë, dhe kur ne nuk duam të bëhet kjo gjë, nuk bëhet kjo gjë. Është gjuhë e drunjt. E ka thënë Herakliti këtu edhe 2500 vjet më përpara. I forti bën atë që mundet, i dobti vuan atë që duhet. E marrë dhe më pas dhe nga Thukididi në librin e parë historik që është fragment. Çfarë do thotë kjo? Do thotë Redi që unë mendoj që situata do vazhdoj, madje unë them që laku do ngushtohet dhe do shkojë deri aty sa do goditen edhe figura të forta të ekzekutivit në detyrë, pse jo edhe deri te kryeministri. Cila është arsyeja? E pra mendoj që është afiniteti politik, këtë e ke pasaj, te akti që thënë në lidhje me politikat që do ndjekin. Ata aty shprehin që do mbështesim të njëjtat linja të ideologjisë politike që janë në koherencë me tonën. Dhe po ta vëmë re, Partia Socialiste gati këto 12 vite ka pasur afinitet një me Fondacionin Shoqëria e Hapur dhe 2 me linjën e Partisë Demokratike në Amerikë. Pra ka qenë për një liberalizëm, ose më saktë për një post-liberalizëm në frymën e ndërtimit të shtetit ose në të raportit të marrëdhënieve ndërkombëtare. Ka qenë një perspektivë globaliste, nuk ka qenë një perspektivë konservatore siç e ka sot Departamenti Amerikan i Shtetit, dhe gjithashtu bëhet fjalë edhe në lidhje me linjën që mbahet në Bashkimin Evropian nga përfaqësia drejtuese. Jo më vonë se këtë javë që kaloi, ne pam që u shpallën në grada 5 drejtues të Bashkimit Evropian, që janë të rangut të dytë, nga Shtetet e Bashkuara. Dhe pikërisht për çfarë u shpallën? Pikërisht për censurën që i bëhet partive politike të djathta, të cilat cilësohen si ekstremi djathtë. Pse? Sepse legjitimojnë qëndrimin e partive centriste ose të majta. Pjesë e cilave është edhe Partia Socialiste, sepse ne nuk jemi rast i izoluar. Ne jemi pjesë e STR-s. Arber, si e shikon këtë dokument? Se duhet të thonë që është projekt ligj, nuk është miratuar dhe nuk është se do prodhoj efekte, le të themi, menjëhershme, por gjithsesi ta lexojmë në atë idenë e një mesazhi nga Washingtoni për sa i përket Ballkanit. Shiko, e pare punës duhet theksuar që është një dokument, pjesë e një strategjie që është për gjithë Ballkanin, pra nuk është vetëm për Shqipërinë. Pra kjo nuk është pjesë, nuk është një gjë eksplicite që është bërë vetëm për Shqipërinë, sepse Shqipëria ka situatë problematike etj. Pra ata e kanë bërë për gjithë Ballkanin. Madje po të merrni mendimin tim, për Shqipërinë është shumë i përgjithshëm. Nuk ka asnjë gjë të re që ndryshon nga administrata e kaluar. Do vijoj politika e sanksionave. Ka patur dhe administrata e kaluar. Ish prokuror, politikan, që janë shpallë në grada të tjerë. E ka dhe kjo administratë. Asnjë gjë e re këtu. Jo, e re është që kodifikohet, do me thënë nesër nëse administrata Trump do shpalli dikën në grada, kjo kodifikohet dhe nga Kongresi. Pra, nuk është thjesht një urdhër ekskluziv i Antony Blinken si që ishte. Të shojmë. Do të jetë le të themi kodifikuar dhe i blinduar në kuptimin e garancive. Nuk ndryshon, është vështirë për të ndryshuar. Shkojmë më tej, cyber security, siguria kibernetike. Nuk është se ka në gjë të jashtëzakonshme këtu. Shqipëria ka probleme, ka patur probleme sidomos me sulmin iranian, që ka ndodhur pak vite më parë, dhe është një kompani amerikane lidhur me një ish general të madh amerikan, të njohur, e cila e ka marrë dhe po merret me këtë çështje, pra me mbrojtjen e sigurisë kibernetike të Shqipërisë. Asgjë as këtu për mua. Shkojmë më pastaj nëse do të ndërtojmë lufta kundër korrupsionit, strategjia duhet ndryshojë etj. Edhe këtu nuk ka asnjë gjë të re. Raportet që bën të përvishme ambasada amerikane janë të njëjtat gjëra, të njëjtat rekomandime, por tashmë që vijnë nga Kongresi Amerikan, dhe mbi gjitha është një rekomandim që në thelb për mua vjen nga një demokrat, se ai kongresmeni është kongresmen demokrat ai që ka bërë. Edhe unë nuk besoj që ai ka marrë parasysh situatën me Sorosin, ka marrë parasysh këto çështje që Shqipëria ka qenë pjesa e frontit globalist, sepse është demokrat. Dhe demokratët e kanë pjesë të tyre këtë gjë. Dhe e kanë Sorosin përsëri një nga donatorët më të mëdhenj të Partisë Demokratike Amerikane. Nuk besoj që ai ka dalë kundër vijës së tij politike që të bëjë një dokument i cili është kundër një force politike që është progresiste, liberale etj. Pra në thelb unë nuk shikoj asnjë gjë të re në qasjen që kanë Shtetet Bashkuara të Amerikës ndaj Ballkanit Perëndimor.
Por e reja dhe e mira gjithë kësaj situate, dhe duhet parë do votohet apo jo nga republikanët, sepse po të shikosh ka një dualitet në politikat që ka patur demokratët për të qenë më prezent në Ballkan, kjo është e vërtet. me politika që kanë republikanët. Dhe unë nuk e di nëse do kaloj apo jo ky projekt ligj dhe do marrë aprovimin përfundimtar. Pasi nisur nga piketat që vendosi, le të themi, ky akti Pasi- i mbrojtjes dhe, prit, kombëtare të se- Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në piketa është identik, nuk është se ndryshon. Nga akti që ka firmosur vetë presidenti i Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka dhe Kështu që- pjesë të tjera që mos ndërhynin çështje që lidhen me zgjedhjet, mos ndërhynin elemente, mos bënin deklarata, dhe për të parë se sa vëmendje po i kushton kjo administrat Ballkanit, mjafton shikoni që janë disa vende, mos them pothuajse pjesa më e madhe e Ballkanit Perëndimor, janë pa ambasador amerikan. Dhe diskutimi është që do ta ketë ambasadorja amerikane në Greqi gjithë monopolin e rajonit, pra do kalojnë nëpërmjet Athinës, linja zyrtare e Washingtonit apo jo, se është hera e parë për ata që i ndjekin zhvillimet që ka një ambasadore amerikane në Greqi dhe që pritet në nivel ministror, nuk ka ndodhur më parë. Nuk ka ndodhur më parë. Më besoni, unë i ndjek shumë mediat greke, kam ndjekur ndërkohë, nuk ka patur asnjëherë një qasje kaq të madhe nga ekzekutivi grek në drejtim të ambasadorës amerikane. Madje ata kanë qenë dhe kritik, kanë bërë dhe protesta grekët. Protesta kundër vizitës që ka bërë Bush vite më parë. Po, kjo është e vërtetë. Pra kam qenë një qasje shumë kritike. Nëse për të rikthyer edhe një herë tek Ballkani dhe shikoj pastaj element që më duket sikur shkojnë në një lloj kontradikte dhe një lloj përplasje me tezat që mund të vinë nga administrata Trump. Për shembull, për Kosovën është pjesa më e rëndësishme për mua, nuk është për Shqipërinë pjesa më e rëndësishme, edhe pse ne na intereson Shqipëria, është për Kosovën. Sepse për Kosovën ata thonë që nuk duhet të ketë shkëmbim territori, nuk duhet të ketë ndryshim kufish, dhe është një qasje shumë e fortë dhe shumë e prerë. Tani, nëse ka patur një diskutim për shkëmbim territori në Kosovë, mes Kosovës dhe Serbisë, ajo ka qenë vetëm në administratën Trump 1. Nuk ka patur në administratat të tjera amerikane, për hir të së vërtetës. Dhe prandaj them që po të shikosh, më duket si një lloj rezolute e cila mund të krijojë një antagonizëm me qasjen që ka presidenca Trump. Megjithatë mbetet për të parë do të kaloj apo jo, do miratohet apo jo. Por është gjë e mirë që amerikanët, Kongresi, demokratët përpiqen që i thonë administratës Trump se në fund ditës aty do shkoj, do pranohet apo jo, do jetë një aprovim që do vi nga lart poshtë. Kongresi dhe Senati. Pra ata i thonë që shiko, duhet të mos ikim, të jemi më shumë prezent, të jemi më të gatshëm të ndihmojmë Ballkanin Perëndimor në forcimin e institucioneve kundër korrupsionit dhe mbi gjitha me problematikat që ka influenca ruse, influenca kineze dhe mbi gjitha çështja e ndryshimit të kufive që lidhet me Serbinë. Shiko, pavarësisht këtyre gjërave, jo çdo gjë që vjen në këto kohë që vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet marrë sigurisht një gjë e jashtëzakonshme. Ka shumë luhatje në administratën Trump. Duhet t'i them gjëra siç janë. Jo, e jashtëzakonshme është për faktin se tjetër gjë pritej dhe shkoi në një pikë, në një prezencë. Është një projekt ligj shumë të shumë fishuar se nuk e dim, kërkohet. Jo, nuk ai është projekt ligji. Opozita. Jo, po prit. Akti i autorizimit të mbrojtjes kombëtare është në piketa të qarta. Opozita i kërkon majorancës në Amerikë që të jetë më prezente në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Pra nuk është një kërkesë që vjen nga vetë administrata dhe nga vetë departamenti. Po projekt ligjin ka zgjedhur akti i autorizimit të mbrojtjes se konsideron Ballkanin në të njëjtat linja dhe piketa. Po pra, po nga ana tjetër, pra, Bashkimi Evropian si vendin ku Shqipëria apo i gjithë Ballkani Perëndimor. Po kjo është e përgjithshme, nuk është se ka munguar ndonjëherë kjo gjë. Jo, po s'ka munguar ndonjëherë. Madje Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë ajo superfuqi që ka shtyrë ndonjëherë edhe Brukseli. Në një kohë ku Bashkimi Evropian që Trumpit po vën dyshim ekzistencën e Bashkimit Evropian, edhe NATO-s dhe America First në një farë mënyre ka prioritet vetëm interesin e Shtetit të Bashkuara të Amerikës, kjo
Prandaj është e jashtëzakonshme sepse i rikthen Shtetet Bashkuara të Amerikës në një strategji. Është projekt ligj. Jo, te projekt ligji ke drejt, po unë tash po i referohem aktit mbrojtjes kombëtare të Shtetit Bashkuar. Akti mbrojtjes kombëtare, por dakord, është strategji. Kjo strategjia nuk ka efekt. Dgjoj. Janë strategji. Strategjitë nuk është thënë që të kenë efekt detyrues. Unë do doja ta kishin. Strategjitë tregojnë qasjen. Unë do doja ta kishin, sepse na shërben shumë. Prania amerikanëve shumë e rëndësishme në Shqipëri. Pra këtu nuk diskutohet fare, por ka një mos qasje normale ndaj të gjithë gjës. I është refuzuar viza disa zyrtarëve të nivelit lart të Bashkimit Evropian, me kritikën, me akuzat për censur. Tani ne duhet të jemi realistë të themi gjërat siç janë. Qofse është një kontinent i cili ka një liri ekstreme për median, nuk ka censur, pothuajse fare me përjashtime të vogla në disa vende, ai është kontinenti evropian. Nuk ka demokraci më të fortë se vendet skandinave, nuk ka demokraci më të fortë se Europa perëndimore. Pra, nëse ti thua që ke censur, qartazi më pastaj mos harrojmë edhe ato deklarata që jo parazitët, është një antagonizëm shumë i fortë mes administratës Trump dhe liderëve të Bashkimit Evropian. Por për të kthyer në Shqipëri përsëri, e shikoj pozitive çfarë lloj gjëje që vjen për të rregulluar institucionet, për forcuar demokracinë në Shqipëri, por unë nuk besoj të ajo që tha Nardi për të kthyer pak, se ndoqja me shumë vëmendje që për shkak të situatës problematike, për shkak të një krize që ndodhet politika shqiptare, unë nuk shikoj një krizë për së vërtetës. Ka mos qarkullim elite, po krizë nuk është, sepse institucionet funksionojnë, ashtu siç funksionojnë. Pra krizë është nuk funksionon asnjë gjë, por ligjërisht funksionojnë gjëja. Tani kemi të bëjmë me krizë morale, kemi të bëjmë me krizë politike, krizë ligjore. Tani hajde ta ndajmë për çfarë krizë flasim. Organikisht apo jo? Avokat, se ndajmë dot. Udhërrëfyes operacional të SPAK-ut. Nëse ky projekt ligj, le të themi, kalon ato dy filtrat, siç është dhoma e Kongresit dhe Senati. Çfarë do të prodhoj nisur nga dhënat konkrete që përshfaq ky projekt ligj? Pra çfarë do të prodhoj, efektet që do të prodhoj në Shqipëri? Unë mendoj domethënë që edhe kaq sa neve kemi biseduar, pra që ajo është akoma projekt ligj, për mendimin tim ajo ka dhënë atë, si të themi, një lloj efekti mediatik, po duash ta konsiderosh. Sepse këtu na pëlqen neve apo s'na pëlqen, gdhihemi dhe ngrysemi me amerikanët në mendje. Tani, nëse do duam që të bëjmë sovranistin, hajde e bëjmë gjithë këtu dhe themi domethënë, po çfarë janë këta, që na vinë kështu që ne red sovranitetin ton moral dhe politik e kemi dorëzuar që na thënjishin. Po. Sepse në 92-shin ti e mban mend domethënë ambasadori amerikan dilte për krah Berishës në të gjitha fushatat kudo që shkonte në cep të Shqipërisë, pra për të dhënë idenë domosdoshmë që këtu ky vend duhet të ndryshojë. Ashtu si kundër ju kthyen mbrapsht në 94-ën pas referendumit që ai bëri. Pra ka pasur këto ngritje ulje të le të themi politika shqiptare. Por në asnjë rast ambasada amerikane ose politika amerikane në Shqipëri nuk ka qenë kaq diktuese për mendimin tim, pra qartazi mediatike, sepse mund të ketë qenë dhe më keq, por jo mediatikisht, që prej 2020 se këte. Shumë njerëz jurikimin e konsiderojnë domethënë si e keqja e madhe që ka ardhur në Shqipëri. Por në fund ditës jurikim përfaqësonte Amerikën oret. Na pëlqente neve apo s'na pëlqente, ajo përfaqësonte Amerikën. Dhe mua s'm ka pas pëlqyer për mënyrën se si ajo artikulohej në diksionin e saj publik. Gati më duke ka padur një agresion të strukturuar ndaj saj avokat. Dakor, ashtu është. Shumë kushte quhente guvernatore atë. Pra e ngritë edhe për te Ramës, si kryeministër, domethënë që diktonte vendime të forta. Por në fund të ditës, po të marrësh për bazë dy gjëra shumë të rëndësishme, për mendimin tim gjithmonë, që ajo tha, ju duhet të zgjidhni midis trashëgimisë dhe vijimësisë me zotin Berisha apo me Amerikën. Ne zgjodhëm, po them ne, opozita, zgjodhi të shkonte pas zotit Berisha, ja ku jemi sot. Këto janë fakte reale. Dhe ne nuk po flasim për një histori para 20 vjetësh. Edhe që nuk kujtohet fare në debatin publik, se kujtohet vetëm Bari, por nuk kujtohet fare fakti që zonja Juri Kim në atë kohë tha, a doni që t'jemi me ju siç kemi qenë në 90-ën. Po, fiks.
Domthon kjo ka qenë fjalë për fjalë, asnjë s'u morën me këtë fjalë, gjithu morën me barin për shkak se. Po pra se ishin verbuar me idenë, domethënë që neve na duhet Berisha aty sepse pa Berishën ne vdesim fare. Si puna e saj ta kanë bërë krahasimi metaforik. Po vdiqen Veroxha ku do çani prindit e mi se vdiqen Veroxha aty në Donazën neve për kusht tani. Jam iku vdiq. Avokat, nuk do të thua që është e njëjta linjë me që është nisur që prej fillimit SPAK. Po, sepse unë vërej këtë të thash edhe një herë tjetër. Po të mos ishte kjo, amerikanët nuk do kishin në qase kaq radikale, refraktare, agresive në mbrojtje të SPAK-ut. Tani unë nuk këta ta kam thënë 1 milion herë, këta 20 prokurorët e SPAK-ut nuk janë alien o burr. Janë shqiptarë si puna jonë. Dumani në janar fillonte në Kosovë, e pash të informacion. Do fillonte në Kosovë, e lexohet një statusi i një kolegu Fitim Çekut, do ta lexoj, do ta sjell këtu pastaj, t'ju lexoj edhe konkretisht. Po avokat. Besoj që është e vërtetë se nuk ka tagër ligjor. Jo se do jetë prokuror. Këshilltar po do të jetë këshilltar, jo prokuror, jo në atë, jo në atë kuptim. Tani ja do ta lexoj që të jemi korrekt avokat. Po. Jo, vazhdo se unë vazhdoj. Kur më fut Dumani aty mua më nxjerr tani tek teoria, domethënë tek gjërat e tjera, domethënë sepse për të unë s'di të mbaroj, domethënë dhe bile sot kishte dalë një gjë shumë e bukur për Dumanin, po. Kishte? Që kishte lejuar për kundrejt interesave amerikane dhe europiane më së shumti, zvarritjen e procesit ndaj për fondet e IPARD-it. Me që më dzore këtu dhe pasi do rikthehem dhe një herë. Po rrim te kjo se kalojmë edhe Olafi që në 2023-shin ka çuar në SPAK dhe ka thënë duhet me patjetër të hetoni fondet e Bashkimit Evropian. Që në 2023-shin. Më kupto drejt. Në 2024, në mars të 2024, madje kam dhe me datë, duke se ka qenë 24 mars apo diçka e tillë, ka qenë një shkresë i drejtoshte direkt zoti Dumani dhe thoshte brenda vitit 2024 SPAK-u duhet të përfundojë me patjetër hetimet lidhje me ministrinë, me zonjën Frida Kripsa. Shkresë nga kush avokat? Nga Olafi thash. Okej. Dhe ose në të kundërt, nëse nuk i përfundoni, atëherë do detyrohemi që të futet Eurojust në këtë histori. E qartë. Nuk ndodhi. Nuk ndodhi, dakor. Dhe tani Klodian Brau, shkresën e parë që ka firmosur ka hetimet për IPARD-in. Me kërkesë të ambasadave të huaja në Kosovë thot, në janar 2026 Artin Dumani, një nga prokurorët më suksesshëm në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, do të fillojë punë në Kosovë. Do të jetë i pavarur. Bashkëpunimi i tij do të jetë me FBI-n, shërbimet belge, holandeze dhe angleze. Okej. Jo, thjesht për informacion, po vazhdo. Rrok Dumani. Jo. Dalim kjo tregon atë që kanë thënë një pjesë e opozitës, që Dumani është në duart e Sorosit, se mori dhe titull nga Antony Blinken, ë? Titull kampioni antikorrupsionit në Departamentin e Shtetit, do thotë që nuk është e vërtetë. Pra opozita ka gënjur, sepse Dumani nuk ka qenë në shërbim të Sorosit, po ka qenë shërbim të ligjit dhe kjo po tregon koha. Sepse janë republikanët që po e përdorin tani me këtë informacion që thotë për Kosovë. Po e shikon? Avokat. Tani atë që doja të thosha interesant si këndvështrim. Sa heqim fut Dumanin mes dhe më thënë sikur ma çartoni. Po lërë se ja e kemi edhe në fol, e kemi edhe këtu në video. Po. E kemi në video, kështu që po të dalim aty ku ishim. Po pra aty ku ishim. Pra fakti që amerikanët kanë qasje të mbështetëse ndaj SPAK-ut është gjëja më e mirë e mundshme. Sepse po doja të thosha që nuk ka mundësire që këta 20 prokurorë, cili do qofshin këta, të trimërohen në thonjza me dashamirësi e thënë këtë gjë, në mënyrë kaq të madhe, ndaj kësaj klase politike e cila është fuqizuar jo thjesht politikisht, po dhe financiarisht, dhe të çonte për shembull të kërkonte siç kanë kërkuar për zonjë Belinda Balluku arrestimin, arrest shtëpia apo arrest me burg tjetër histori kjo. Por që ka shkuar deri këtë pikë. Pra do të thotë që kanë një mbështetje të jashtëzakonshme nga mbas. Dhe kjo mbështetje vjen vetëm nga Shtetet e Bashkuara, nuk vjen nga Brukseli zyrtar. Nëse formalizohet në një ligj të tillë avokat, sa thellë mund të shkojë le të themi goditja e SPAK. Se do të koordinohet dhe me non grata dhe me... Tani ka ngel vetëm dy gjëra këtu uret. Ose për shkak të çështjes së 21 janarit, zoti Berisha do t'i programohet një mas tjetër të sigurimi personal, sepse ne po flasim vetëm për Berishën e për Ramën tani, se për te këtyre çdo gjë tjetër ka marrë fund. Por ata po flitet. Ashtu. Pra ka dy gjëra, ose për shkak të çështjes së 21 janarit, të cilët është në hetim. Zoti Berisha mund të merret në një mas sigurimi personal tjetër, arrest shtëpie, sikundër ka qenë dikur, se këtë nuk e dim, ose do shkohet deri tek Rama, sepse deri te Belinda Balluku kanë shkuar ata.
ose do shkojnë direkt deri tek Rama. Pra këtu ka ngel domethënë deri këtu ka shkuar historia. Se që zotin Begaj, presidentin e kemi në tim, këtë e di gjithë Shqipëria tashmë. Për shkak të atyre reparteve ushtarake që ka firmosur bashkë dhe Olta Xhaçka, jo për pa qëllim u thirr javën e kaluar në SPAK. Pikërisht për këtë arsye është. Kështu që këtu ka ngelur çështja tani çfarë do bëj Rama dhe çfarë do bëj Berisha, ose më mirë, a do jetë ky SPAK aq rezultativ sa ta shkoj dhe të ndryshoj tërësisht sistemi politik, se këtë nëse ti prek dhe Ramën dhe Berishën, ti ke hyrë politikisht pastaj mbrapa. Pra ke vendosur ndryshimin politik në Shqipëri nëpërmjet drejtësisë. Nuk është gjë e mirë, ti themi gjë atroç, nuk është gjë e mirë, por në një vend si Shqipëria, ku ka një kakofoni të jashtëzakonshme, pse nuk është gjë e mirë avokat? Sepse nuk ndryshon sistemi politik me drejtësi. Jo, pse nuk ndryshohet? Nuk ndryshohet. Nëse ti krijon kushte që zgjedhjet jenë të lira dhe të ndershme, pse nuk ndryshohet? Po kushtet nuk i vë drejtësia më, a janë të lira të ndershme. Autorizuam SPAK-un që të ruante votën në zgjedhjet e 11 majit. Po ne autorizuam dhe shkuan e bën një vin në ujë, këtë po them. Po nuk e siguron ajo më drejtësia, nuk siguron zgjedhjet më burr. Mund t'i certifikohej, po për t'i siguruar jo. Se të zgjedhje pa të dinë në Kosovë, mos zotëri nderuar. Ja të doli pa u gdhir të doli rezultati dhe madje dolën dhe ata dhe thanë pranojmë humbjen. Nëse. Pra ti do të mision vetë se do kishim folur. Jo, jam dakord me edhe, po me që se po e lidh dhe po them domethënë skenari ky është ai që skenari unë jam dakord. Pastrim brutal i korrupsionit dhe futje e Shqipërisë nuk na pëlqen dokumenti që neve nuk na pëlqen ose mua nuk më pëlqen ideja që drejtësia të përdoret në këtë lloj mënyre për të ndryshuar sistemi politik. Por është vërejtur që është e pamundur. Nëse janë të korruptuar avokat, po të përdor një shprehje tënde këtu në emision. Nëse janë të korruptuar do të shkojnë në burg mëret. Po të po them. Kaq më është historia, po këta po ndryshojnë, domethënë kuptimin e mirë, fill të fjalë gjithë sistemi politik po them. Sepse nuk ka mënyrë tjetër, sepse mënyra më normale do të ishte të ngrita padi, të mora në hetim, jep dorëheqjen dhe ikën. Dhe ti ndryshon në mënyrë ciklike le themi sistemi. Por në momentin kur ti e të vënë në hetim, e merr të pandehur dhe nuk jep dorëheqjen, po thua do ta çon gjykatë kushtetuese, atëherë këtu s'ka qasje që do ndodh kur ndryshimi. Sipas këtij projekti do kemi shpallje non grata dhe pastaj hapje të dosjeve nga SPAK-u, siç ka ndodhur aktualisht paktën me zotin Berisha që është vetëm mënyrë ret. Është vetëm mënyrë. Nuk ka mënyrë tjetër. Marsit, domethënë vazhdojmë tek e njëjta situatë për sa i përket kësaj që po diskutojmë në lidhje me nëse ky projekt ligj le të themi do të miratohet. Çfarë efektesh do të japi në Shqipëri dhe a parajmëron kjo një ndryshim edhe një ndryshim politik le të themi për Shqipërinë se kjo është ajo është qëllimi kryesor i funksionit të kësaj iniciative. I vetëm Shqipëri, po në gjithë Ballkanin. Është ndryshimi i lidershipit politik. Po ta vesh re, Ballkani sot është në krizë. Verëm Serbi. Gjithë enturazhi politik është një enturazh i cili për vetë se është konsoliduar dhe ka kapur pothuajse gjithë shtetin, nuk ka më jetë demokratike vendi. Flas raporti institucioneve, ndryshimi i elitave, fryma politike, pra domethënë shkurt fare redi ka sundim jo qeverisja. Ky është rasti i Shqipërisë. Unë mendoj që si thua mesazhi kryesor i këtyre iniciativave shkon për opozitat. Po për opozitat të cilat janë të pazhurnuara ose të themi të paricikluara. Pse sot e ka të vështirë Partia Demokratike, pavarësisht çdo akti politik që ndërmerr, që të jetë alternativë ose të mundi Tiranën? Sepse gjithë elita e saj politike, përfshirë kryetarin, përfshirë gjithë kryesinë e saj, janë njerëz të kapur politikisht dhe janë njerëz të cilët i përkasin një enturazhi që është e njëjta klasë politike me këta që janë në pushtet. Dhe normalisht nuk krijohet fryma po nuk patë suportin amerikan. Nuk krijohet. Pak më përpara, jo me Leonardin bisedë na risoll në vëmendje vitet 92 deri 94 kur Berisha kishte marrëdhënie të mirë me amerikanët. Pse si krijohet fryma kujtonte? Vetëm nga akti politik, se i kishin ata dhe në fushat, e kishin Lasivitan, kishin edhe këtë programin për Shqipërinë madhështore. Mirë, okay. Pse su krijohet fryma? Se nuk legjitimohet, do të si të marrësh. Po të ishte sot Ramizalia e gjallë, ta merrni Partinë Socialiste të bëjnë një program ku dëgjon për libertarianin. Nuk, sepse, shiko, është ajo në politik, duhet të përshtatet roli i aktorit, roli që luan.
Që do thotë për shembull ti nuk mund të luash rolin e luftarit të madh në moment që je i shkurtër, i shëndosh, pa nuk mundosh rolin e Akilit. Kur për masat fizike të tua nuk i ke të tilla. Kështu edhe puna e opozitës. Kur ti je në radhë parë me procese, 2 ke qenë në qeverisje dhe ke qenë në qeverisje të gjatë, e cila ka shumë drejtie. Kemi rastin e Gërdecit, kemi rastin e 20 janarit edhe afera tjera pafund që nuk dua sepse sot nuk duhet të merrem. Është periudhë më e freskët që sot më. Gjithë problemi pse ka qenë dhe problemi Urikim. Problemi me Urikim është e njëjta trajektore. E njëjta trajektore është. Problemi me Urikim ka qenë kjo që PD-a duhet të vinë pushtet, mesazhi ka qenë i qartë, duhet ndryshoj leadershipi. Tash mua më bën përshtypje kjo se këta kanë edhe një paradoks logjik. Këtyre i dhimbset më shumë Berisha se sa pushteti dhe mia demokratëve. Se diku më bën përshtypje. Për shembull, unë mund mbaj më 2021-ën, 2017-ën. I mbaj mend reagimin që kishin një pjesë e madhe e figurave që ishin deputetë ose partie në raport me humbjen e zgjedhjeve. Një pjesë e tyre kolin dorëheqjen e Bashës, bënin kritika, flisnin kundër partisë, sot më thuaj disa zëra kritikësirke. Edhe ai që i ka mbledhur flokët, zoti Salani, kritikën që ka sepse nuk është pjesë e formulës politike. Madje në fillim druhet thoshte që përgjegjësi kryesor është një Sali Berisha, kryetari i Partisë Demokratike. Nuk e thoshte. E kanë pasur në studion, por nuk e thot asnjë. Tashi problemi është që pse nuk e kuptojnë sinjalin që lëshon partneri kryesor, aleati kryesor i Shqipërisë në lidhje me mënyrën si mund të vish pushtetore, është kushti pa negociueshëm. Në filozofi quhet kusht asertorik, në gjykimin kantian quhet kushti pa të cilin nuk ndodh funksioni. Kushti pa të cilin edhe pa Berishën nuk ndodh funksioni. Pa 500.000 votat e zotit Berisha. Po ku i gjeti mos ti të çudit me këtë? I ka zgjedhur po. Po ti sigur i ka te xhepi me ato 500.000 vota. Po tani janë testuar në 3 zgjedhje. Po Basha që kishte 620 si bëje. Na është bër Berisha si Aladini që abune qëllimi fluturues ishte me vete. Edhe Berisha këto 500.000 vota. Do ta diskutojmë pastaj. Do ta diskutojmë pas ta kaloj të ardhmë dhe gjë se Shtetet e Bashkuara Amerikës. Sot e di kush është gërçës se paradoksi politik dhe kuptohet. Elita politike aktuale s'ka më legjitimitet. Ka rënë zëvendës kryeministrin, ka rënë ministrat kryesor, institucioneve kryesore, ka rënë ministri i infrastrukturës. Po kanë rënë, po. Ka rënë ministri i ekonomisë, ka rënë ministri i bujqësisë, me fonde i parë përmend pak më parë. Kanë rënë ministrat brendshëm për shkak të aspekteve të lidhur me krimin. Por ka rënë kryetari i partisë, kryetari i bashkisë. Është nëse ka një cilësi, është deal maker, është negociator. Rama ka çfarë negocion? Çfarë do negocion Rama? Po Rama ka çfarë negocion? Në të gjitha kuptimet, kompanitë amerikane që mund t'i hapen dyert për të ardhur në Shqipëri. Pyetën orbitale apo mund t'i pikturat? dorëzoj. Pyetën orbitale apo pikturat e Vangjush Mios? Mund t'i dorëzoj të gjithë korruptuarit që ka, siç po, edhe i ka dorëzuar deri tani. Mund ta bëj Rama. Pra, Melinda Karçana dhe Brinda Ballukun s'po i dorëzon. Melinda Karçana. Po, Melinda Karçana e peça u shpreh në podcastin flasim. Është njeriu tha që i ka dhënë vizionin digjital. Cili vizion digjital? Që futet një kompani me 10.000 euro, fiton 5 milionë euro tendre dhe s'bën asnjë dhe lloj mirëmbajtje teknologjike për faqen e Albania. Kush është vizioni teknologjik? Dakor, por nëse i dorëzon apo kur del në përgjime që Belinda Balluku i thotë Elvis Berberi që takova kryeministrin dhe më tha tako Bashkim Ulajn. Edhe i thash Bashkim Ulaj që ky koncesion është fati i politike dhe jote. Edhe më pas i thoshte drejtorit saj se kishte hallin e mesazheve në fundit Arbri. Nuk ka mesazhe, ja dolën mesazhet Arbër. Ku i thoshte drejt për drejt që ishte dhe i pa shpresë, edhe është i izoluar dhe është njeriu tipik që na duhet. Për një nga njerëzit më të fuqishëm se oligark, imagjino ç'bëhet me të tjerët. Se kishte hallin e fakteve, ishte fakt kjo që doli si përgjim apo nuk e di do pres gjykata. Jo, po ajo është supozuar, fakti supozuar. Do dalim këtu, po fillimisht më lejo të bëjmë koment. Është edhe pjesë e trajektorës, ka pse di jashtë trajektorës. Në rregull jemi. Jo, do shkojmë këtu tani, direkt pjesë e dytë kemi, domethënë pse s'jam dakord të hetimin e SPAK. Pse s'jam dakord me dy kolegët për pjesën që amerikanëve ju ka ardhur më të hundës dhe do vinë do ndryshojnë elitat politike. Ka ndodhur në Thënish në Itali. Jo, ta them unë, e di atë të Italisë, po pse në rastin konkret unë nuk besoj që amerikanët shqetësohen për elitat politike që kanë shumë vite. Unë mendoj që ata kanë një shqetësim tjetër, që ndoshta para të korrupsionit nga Shqipëria, kanë vajtë dhe i kanë shqetësuar ata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç kanë bërë me kompani lobimi ose në rastin me Gonigal e çështje tjera. Pra ky mund të jetë një problem për ata.
po jo elitat në vetvete. Viktor Orban e dini sa vite kanë në politikë? Ka qenë vitit 92-93 në Hungari. Edhe është nga të preferuarit, edhe është nga lider që konsiderohet diktator. Kujdes, në Hungari. Dhe është një nga të preferuarit e Donald Trump. Kalojmë më pas. Edhe tati. Pra kalojmë më poshtë. Ke Donald Rumsfeld, që është bërë për Ramet Pas, ka qenë sekretari amerikan i mbrojtjes Miriu, por njëkohësisht ka qenë dhe më i vjetri. Që do thotë, pasi ishte në vitet 60 sa 70 sekretari mbrojtjes, u rikthye, u qarkullua elita. Biden e disa vite ka pas politikën amerikane, gati 40 vite, që në kohën e Kennedit. Pra, që do thot Bushi parë, Bushi dytë, Jeb Bush e tjerë. Pa kjo tregon që amerikanët s'duan të shkojnë elitë politike. Amerikanët migujim i kanë elitat edhe vetë, elitat e tyre i kanë elita që nuk i se i ndryshojnë me këtë në kështu siç thuat ti në një mënyrë ose siç thot Nardi, në mënyrë agresive. Se kjo Obama akoma në parlament? Jo. E ke George Bushin akoma në parlament? Jo, sepse ata nëse kalon nga Ibiri, nga babait e Ibirit, të duket që nuk është dinasti politike. Jo, totalisht nuk të duket e njëjta gjë. Unë e kam thënë në fundit tu, nëse vjen Argita Maltezi ka mazë kundër. E tham në emision. Merr në punë ata që kanë qenë në punë me babain. Nuk të duket e njëjta elitë politike. Mu them që është e njëjta. Po ky është tjetër diskutim. Unë nuk besoj që amerikanët, dhe kjo vlen për këdo, në çdo vend tjetër të botës. Ke dinastinë e Selman, ose George Bush i bie do vazhdonte të jetën linë teatrit, por kanë qenë linja komplet kundërta. Jo, ka dashur Jeb Bush ta bënte, por nuk e bëri dot, se nuk kishte dot kapacitet në kishte George Bush. Mbështesin një tjetër dinasti në Arabinë Saudite, mbështesin një njeri problematik në Izrael si Netanyahu, që shkon her pas here në gjyq. Ora ku do të dalësh ti? Do të dalësh domosdoshmë që do të ri Rama dhe Berisha këtu, vetëm këtë duhet ta bëj. Që i bie si logjizmi këtu tani. Unë po them tjetër gjë. Nëse amerikanët vinë këtu edhe kanë një plan për forcimin e luftës kundër korrupsionit, po me këtë ndryshime që thot Redi pra. Dakor, okay. Me këtë që thot Redi, nuk është se ata e kanë në vetvete që të iki elita, kjo elitë politike. Na e di ti këtë më. Po e di më se të rëdha shembuj që ata bashkëpunojnë me elita të njëjta politike në vende të ndryshme të botës. Si Hungaria me Shqipërinë. Po pse s'ka krahasim? Po fare. Po se? Po fare më fare. Po se nuk ka? Po se nuk ekonomike. Po është më keq më se këta tanë. Ja pra ta Po Orbani, po është më keq. Ore nuk e marrun. Shqipëria, Republika e Hungarisë në raport me Shqipërinë, e di? Shliape. Si më. Kjo është treguese. Ka pasur publik më të ulët në histori, mos e ka pasur një kaq të ulët. Po shikon raport me Hungarinë po flasin. Po hajde ta krahasoj me tani me Hong Kongun. Po them Shqipëria krahasohet me veten. Një pyetje bëj. Tani, nëse ti mua më thua që neve se zhvillim në kombëtare i kam pak më, i kam me pasion. Pyetjet bëj unë, se s'bëhet bëj nuk të të varet. Dgjoj një herë. Netanyahu është i kryeministri ka qenë në vitet 90 migujim. Nëse i thua njerëzve, ata nuk ndryshojnë elita, ma i kanë me pjesën e korruptuar të elitave. Nëse i thua njerëzve që Hungaria dhe Shqipëria janë kok më kok në raportet të demokracisë, të ekonomisë. Është më keq Hungaria, more. Po durova më dakord. Thuaj njerëzit që dëgjojnë ata aty. Është më keq, more. Dakord. Është më keq. Po. Në Hungarinë mes të Budapestit ti e ngre një 50 kaç siç e bën këtu. Shkoj ngre. Çfarë ka kjo me demokracinë, mo? Po. Ore sundimi i ligjit po të flas pra. Po miku im. Çfarë miku jam? Po të them domethënë ku është Budapesti, ku është Tirana? Është e shkatruar dhe burgosen, syrgjynosen ata në opozitës. Nuk po të flas për politikë. Ndërsa këtu problemi është që ato kullat, 50% janë aksionerë opozitar, miku. Unë mbaj mend që në 2011-2012 janë aksionerë 50% opozitar. Ishte Berisha që thoshte jemi kok më kok me Gjermaninë, por nuk duam t'i kalojmë përpara se na sheh pyetën e grisur. Nëse ti thua që demokracia ungëreze, Shqipëria, domethënë ti s'më ke vesh fare se çfarë ndodh në Maqedoni, se Hungari është larg shumë i grim. Ke shumë të drejtë. Unë mos dish gjë. Unë bathore shkoj Arbër. Dgjoj. Bathore Tiranë këtu e kam atë. Ke pas gjë që ke gabim. Po mirë, dakor. Ti e bën, po është puna jote. Pra unë po them. Ti po më thua që një vend i Bashkimit Evropian si Hungaria është më poshtë se sa ne. Është më poshtë se sa ne. Po marrë dhe naft dhe gaz rus. Në rregull. Ka shkelë dhe në rregull. Je në rregull. Si vlerësove këto le të themi vendimin e fundit të BGH-s për të shkuar tek njerëz shumë të rëndësishëm pranë Belinda Ballukut. Çfarë ka ndodhur tamam? Po çka ka ndodhur? Domethënë ata i kanë pasur dosje këtu e një vit në dorë. Nuk e di domethënë pse ka ardhur tani edhe jo më përpara, sepse ka dy gjëra.
në një vit kohë të gjithë këta biznesmen, cili do qofshin ata që u bë kontrolli i banesës apo i zyrave, ja kanë pas kohën e mjaftueshme për t'i rregulluar gjërat e tyre, që të mos gjinin gjëra, domethënë komprometuese në raport me gjërat për të cilat ata po hetohen. Kështu që në një mënyrë apo në një tjetër për mendimin tim është i vonuar. Nga ana procedurale, po, është në rregull, sepse në fund ditës ata ndoshta nuk e kanë synimin që të merren me biznesmenin më shumë se sa me ata, të cilën është në krye të këtij hetimi, që është zonja Belinda Balluku. Dhe të t'jap dhe një lajm tjetër. Po. Një pjesë e mirë e dosjes së zonjës Balluku, ta di ky zoti Arbër, Hitaj, është bërë në Angli. Pra, në Foreign Office në Angli. Dhe ka ardhur nga një eksponent shumë i rëndësishëm i Partisë Socialiste. Nëse herën e kaluar pata thënë që ka shumë socialistë që nuk e duan Belinda Ballukun, e urrejnë mo, për mënyrën arrogante se ajo ka bërë politikën e vet. Po të them edhe një gjë lajm tjetër, që një eksponent shumë i rëndësishëm i Partisë Socialiste ka dhënë dëshmi, prova në Angli, madje ata kanë, le të themi, krahasuar, kanë bërë krahasimin edhe me raportet që i çonte King Smith, ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar këtu në Shqipëri deri në 2024 ka qenë ai zotëria dhe ikur. Alistair King Smith. Dhe tani e kanë nxjerrur në pension atje për shkak të, domethënë, të këtij raporteve që ai çonte nga Shqipëria drejt Anglisë, ku tregonte për një vend që ishte kokë më kokë me Zvicrën për nga të gjitha burimet njerëzore, mirësi civile. Po, Alistair King Smith ka probleme për shkak të... Unë di që është i papunë sot. Dakor. Pastaj gjëtita s'ka, nuk më merre me si që hallin atia, diplomat ka qenë ai. Unë di të them që pas iku nga Shqipëria në 2024, nuk është më në punë. Kaq di të them. Dhe di të them që një person i rëndësishëm i Partisë Socialiste, ai mund ta ketë pasur dhe personale, po mua pak më intereson kjo histori, i ka bërë një rezume shumë të mirë se kush është ose kush ka qenë Belinda Balluku në qeverisjen e Edi Ramës. Pra, kësaj zonjës si është qepur dosja nga gjitha anët, sa do që ta mbroj Rama duke... Kalimi tek këto nivele, avokat, çfarë do thotë proceduralisht biznesmen, domethënë me emër në Shqipëri që kanë bërë vepra... Do të thotë që dosja po qepet në mënyrë shumë të rëndësishme. Po ta kujtosh, po ta marrësh krahasimin me dosjen që i bën zoti Terion Veliaj, edhe aty kishte emra të rëndësishëm të ndërtuesve të botës biznesit. Madje në fillim bota e biznesit, disa nga ata biznesmen tentuan me të gjitha mënyrat domethënë që të justifikonin pasurinë e zënë, le të themi, sekuestruar të zonjës Xoxa apo edhe të Erion Veliajt. Pas 4-5 muajsh u kthyen sërish në spak dhe tha, shiko, se nuk kanë qenë para tonë ato që kemi dhënë. Pra ndryshuan 180 gradë të gjitha le të themi dëshmitë e tyre. Se në fund ditës se po e bëj banale fare. Ore, burgu është i vështirë. Po kushta që kollaj shkosh në burg. Dhe për më tepër të shkosh në burg për kë, për Belindën apo për Veliën apo për Laxozën, apo për cilin domor, po të duash. Jo, avokati. Kur vjen puna te burgu, menojnë 2 herë ata. Dakor, po kur shkojmë në këto nivele, a shkojmë te grupi strukturuar kriminal se kjo është ajo. Kjo është pastaj mënyra se si... Dhe nëse shkojmë te grupi strukturuar kriminal, çfarë do të thotë? Atëherë, ja ta shpjegoj në dy fjali. Këta i kanë hap për zonjën Melinda Kaçanaj, kanë shkuar direkt tani në hetim për grup të strukturuar kriminal, sepse sipas tyre janë të paktën. Ne grup të strukturuar kriminal e konsiderojmë 3 persona e lartë kur bëjnë të njëjtën vepër penale. Po. Okej, 3 persona. Dhe Spaku në hetim ka thënë që për dosjen e Akshit kemi të bëjmë me grup të strukturuar kriminal. Që do të thotë, po kështu është versioni zyrtar. Pra që do të thotë domethënë që ata do shkojnë për grup të strukturuar kriminal për një vepër penale e cila të thashë një tjetër shkon deri në 12 vite burg. Grupi i strukturuar kriminal është deri në 12 vite burg. Sigurisht mund të ndodhin domethënë që ky ç'bëhet, pastaj se dhe sa mjeta irin për grup të strukturuar kriminale hetuan fillim dhe pastaj doli për shpërdorim detyre. Siç e Spak atëherë po. Dakor, pra inshallah nuk është kështu. Tani nëse do marrin të mirë që të kishte Spak të njëjtën gjë, nëse do marrin të njëjtën gjë, atësh nga krahu tjetër dhe këtu tek kjo ministrisë le të themi te ARSH-ja, këtu ke 3 grupe strukturuar kriminale. Ke një grup te Keshi, një grup të rrugët edhe një grup tek marrëdhënia që ka zonja Belinda Balluku me këta njerëz. Pra këtu o ka grup të strukturuar kriminal këtu, nuk di se ku mund të ketë grup strukturuar. Por më tepër që të gjitha përgjigjimet telefonike që janë zbardhur kryesisht
nga telefonat, të Ervis Bebe, se janë 4 aty, bashkë me telefonin e gruas 5 edhe shumë telefona tjerë, se këtë gjë kanë bërë fund ditës, tregojnë qartazi domethënë që këta kanë pas lidhje me njëri tjetrin. Ta tha pak Marsiti më përpara. Shko takoj këtë bashkimin, shko takoj këtë Ilirin, shko dhe këtia i kemi dhënë kontratën e jetës. Për Unazën janë, për 7 lotet e Unazës janë. Dhe për Thuman Kasharin. Dhe për Thuman Kasharin. Edhe për Oshen, se nuk është hapur akoma AST-ja, gropa më e madhe është linja interkoneksionit. Shqipëri, Malezi, Kosovë, Serbi. S'është hap akoma. S'është hap akoma. Është në hetim apo? Në hetim është ajo. Dhe ajo është akoma bomë e madhe. Nuk është hetuar akoma 2 tigrat që janë në gjirin e vlorës. Nuk e hetuar. Janë në hetim, por nuk ka dalë vepra penale për cilin po flasim. Pra janë një sër gjëra të cilat mua më bën shumë çudi që qoftë politikisht Edi Rama këmbgul akoma në mbrojtje të Belinda Ballugut. Është një gjë e rëndë. Por mua më bën përshtypje kjo gjë. Si ka mundësi se ndoli duke bërë scrolling këto ditë një video në cilin zoja në fjalë i tregonte se si nuk duhet lihet karikusin prizë, kur s'ka telefonin, sepse harxhohet energjia elektrike, ndërkohë që këto faturat e Tigrit 1 e Tigrit 2, të cilët janë teknologji shumë e prapambetur që harxojnë më shumë se sa prodhojnë, 94.500 euro në ditë. Në ditë, bravo. Në ditë. Është kontratë e firmosur vëlla. Energji elektrike që këtu blihet në bursë, jo sipas referimit bursës Budapestit, se bursa Budapestit është ajo që përcakton çmimin e kilovatit. Si blihet. Dhe unë se di, domethënë, pse duhet bëhet një tender kur mund ta bëj vetë keshin që të futet harbër dhe energji elektrike kur duhet për keshin. Se çmimi është aty në bursë. Dhe shumë elemente të tjera. Tani sipas antropologjisë të filozofisë së drejtës, është parë që burr për burr të vrasi ose domethënë edhe nga linja mitologjike. Gjithmonë meshkujt për meshkujt arrin deri në veprime ekstreme. Pjesa e çuditshme është se Zoti Rama zgjedh gjithmonë femra dhe vetëm për femrat shkon në veprime ekstreme. Kjo është e çuditshme dhe pret që edhe femrat shkojnë në veprime ekstreme për të siç ka ndodhur. Se të dyja zonjat në fjalë, se sot kemi çuditërisht kemi tamam natyrë tribale të këtij politikanët dhe narratorit ma që do çoj Shqipërinë BE. Po ta vesh re ky gjithmonë flet për fuqinë e femrës, edhe zgjedh femra që ky i dominon në mënyrën se si ushtron pushtetin. Tani, ajo që është e çuditshme është kjo, se të dyja zonjat kanë përgjigjëstrim në mënyrën se si kanë bërë deklaratat e tyre publike. E para një këtu kemi totalisht jo vetëm shkelje para zgjedhjet tendrave, po këtu kemi totalisht korrupsion edhe grup të strukturar kriminale në të dyja rastet, edhe në rastin e zonjës Balluku edhe në rastin e Milindës Karçanaj. Po në Aksh, pse? Të dyjave Rama i ka dhënë mbrojtje hapur, ëh? Po kjo s'është ndonjë fakt i madh dhe s'është thjesht për ata që ta them pse e bën Rama, di pse e bën Rama, sepse Rama i druhet kur të vijë rrethimi brenda familjes vet. Flitet që një familjar i afërt i Ramës shumë shpejt do thirret spak, dhe bëhet fjalë për bashkëtorën e tij. Them këtë dhe kur të vijë ky moment Ramës, nëse Rama i lëshon siç është mësuar të lëshoj Benametajn, Sajmir Tahirin e tjerë, ka frikën se kur të vijë pasaj rrethimit e vetë do lëshoj vetë Partia Socialiste e Edi Ramën. Dhe gjithë strategjia që nuk po lëshon Ballukun edhe Karçanaj, nuk është se i dhimbsen shumë të dyja, po duhet të japë sinjalin që Rama është njësoj si Berisha nuk lëshon. Se kjo ka qenë atributi më i madh politik i Berishës në raport me bashkëpunëtorët. Po kjo është e vërtetë. Që flitet dhe arsyeja pse shumica i rinë fidel Berishës është sepse thon shprehjen e fashme që nëse thot po ka thënë po dhe nuk lëshon. Tani vetëm që ta përfunduar. Se nga që do lëvizi arbrit. Po, mbaroja. Jo, vetëm 2 fjali kam unë. Një drejtoresh e cila i shkon në zyrë një nga operatorëve ekonomik që marrin pjesë në tendra, EI Solution, konkretisht zoti Dervyus Agasi, i cili ka vënë edhe inicialet e emrit të tij kompanisë. Madje flet edhe me fjalor shumë të afërt zemra, dhe deklaron që kjo nuk është konflikt interesi dhe shkelje bazisë në tendra. Unë nuk e di, po uroj që të kenë ndodhur në Hungari që të jetë justifikuar arbri dhe që dalë që Shqipëria është. Si e person këtu kuptova që pas kemi një fanar në Europë dhe që nga Hungaria, nga kolegët e dëgjova. Jo, po mos kem te Hungaria, të rinë te sugjeroj të dyve se unë e di që do lërgohesh. Sugjeroj të dyve të lexojmë pak më shumë për Hungarinë. Spinin e ke për lavdata dhe oratat të Antony Blinkenit. Ore, unë kam marrë intervistë me Viktor Orban, po është tjetër gjë. Konservatorët Orbani. Të kthem pak. Po, gjithsesi. Kthem pak te pyetja. Unë e kam thënë dhe i qëndroj të njëjtit parim. Çdo gjë që është ligjore quhet, që do thot hetimet e BKH-s, hetimet e SPAK në lidhje me këto tendera, në lidhje me dyshimet për korrupsion,
janë gjë më normale dhe është gjë më mirë që po të bëhet. Këtu nuk ka asnjë lloj diskutimi. Ne diskutimin që kemi patur nuk ka qenë për këtë pjesë. Dhe ndaj zonjës Balluku, dhe ndaj zonjës Karçanaj, dhe ndaj individëve të tjerë. Po flas për këta që janë zyrtarë, sepse për biznesmen, për mua ata biznesmen që kanë bërë korrupsion dhe ata zyrtarë që kanë bërë korrupsion nuk ka diskutim fare. Për zonjën Karçanaj unë nuk kam çfarë them mirë, sepse në fund të ditës nëse ka bërë këto abuzime, normalisht do përballet me ligjin. E ka bërë se kemi fakte. Po pikërisht pra, vendos gjykata, se them me tunë është fajtore. E thua ti, je magjistrat. Jo, se magjistrat, po kur ka një fakt dhe thonë nëse e ka bërë. Unë them, po e vendos gjykata, është fajtore ose jo. Po nëse e ka bërë ato që thuhet në përgjime, po unë nuk kam çfarë them fare dhe para. Nuk dua të flas asnjë fjalim më shumë. Kush ka bërë shkelje, kush ka vjedhur, duhet të përballet me ligjin. Gjithë diskutimi që ka qenë dhe erdhëm në këtë pikë dhe që ka këtë tension mes ekzekutivit dhe drejtësisë së re, nuk ka të bëjë me kërkesa për hetim, kërkesa për arrestim, ka të bëjë me kërkesën për pezullim. Dhe më keq akoma, vendimi për pezullim. Pra, jemi në këtë pikë, nuk jemi për kërkesa të hetohet, arrestohet, mos arrestohet. Të hetohen, të arrestohen gjithë more. Kur kanë shkelje. Pse i mbron Rama në një kohë kur le të themi është njeriu që ka marrë atë flamurin unë nuk besoj të zonja Kërçanaj, unë nuk pash një mbrojtje, sepse dëgjoni me vëmendje atë që tha, nëse është fajtore, tha ligjet përballet me ligjin. Po te Balluku? Por unë tha, ta marr me radhë. Ta marr me radhë. Ju tha që i mbrojti, ndoshta po ta dëgjosh me vëmendje. Interpretimi është ai. Jo, po ta dëgjosh me vëmendje, Rama nuk i mbron, Rama vlerëson atë pjesë të shëndetshme të punës që kanë bërë ato. Se ne nuk mund të themi që nëse rezulton edhe nga ajo që do vendosë gjykata, që do dënohen ose jo, nuk e di, po ne nuk mund të themi që në 5 vite, në 8 vite, në 10 vite kanë bërë korrupsion në 10 vite. Dhe Rama nuk lëshoi që në 10 vite ka pas dhe punë të mira. Rama ka folur fjalë të mira dhe për Vangjë. E ka lëshuar. Ka folur fjalë më të mira për. Po e ka lëshuar. Dhe për Samir Tahin, u pendua. Shfaqi pendes. Edhe prap e lëshoi, por te Balluku, a ka mundësi të Balluku në këto 12 vite. Po lëmë se pyeti ai. Jo, 12 vite s'ka kohë. Një punë të re, një punë të mirë. Të kujt? Të qeverisë Rama. Një punë të mirë të nisur, të bitisur mirë. Po nëse ti mendon që rilindja urbane ishte kot, pastaj i bie që mirë Hungari nuk e ke lexuar, po nuk shikon as në Shqipëri çfarë ndodh. O avokat, mos na sposo. Nëse rilindja urbane duket kot miku im, të shikojnë. Ata të shikojnë. Po më fal. Ja ku e ke një. Po. Se s'dua të them shumë probleme ka. Dakord me ty. Te zonja Balluku nuk e ka mbrojtur sepse ne nuk e dim akoma cili do jetë vendimi i Ramës për arrestimin. Unë nuk e di. Nëse ma thot dikush që e di. Jo, nëse Rama nuk e jep imunitetin e Ramës, që Rama nuk e ka mbrojtur Karçanajn dhe Ballukun, Najca, Berhita nuk e mbron Ramën bashkë me këto. Deri tani ai nuk e ka mbrojtur dhe unë pres të shikoj. Unë mendoj. Nuk e ka mbrojtur deri tani. Jo. Ke drejt. Jo, po a ka vendim, dakor. Ora ka vendim. Jo, në rregull, ke drejt, nuk e ka mbrojtur. Do ta shikojmë. Kush është vendimi, more? Do ta shohim pas datës 22 thotar. Po kush është vendimi? Më thuaj vendimi ligjor. Janë deklarata politike. Ankimimi në kushtetuese për ndërhyrjen që u bë për ta pezulluar është mbrojtje. Unë them që nuk është mbrojtje. Jo, fare. Unë them që është mbrojtje vetes së tij. Po. Nëse ti më thua që s'është mbrojtje vetes së tij, pastaj nuk e di. Po pse s'bëjnë sot ose nesër kur i ka çuar PD-ja takimin, mbledhjen aty tek Këshilli i Mandateve. Po lema se këto janë broshkulla tani. Po këto janë budallëqe tani. Këto është thjesht një strategji. Nuk çka ke mirë. Strategji. Nuk çka ke mirë fare për këtë fund viti. Po lema por tani më. Po okay. Aman por tani këto. Ore, Rama nuk ka mbrojtur diplomat, psikolog, tani avashë burr. Si ka mbrojtur? Që janë gjithë lehtë. Ketë drejt. Llogarit kohën sepse unë e di që do Barova shkurtimisht. Unë nuk mendoj që zonja Balluku do mbrohet te pjesa që ka të bëjë e imunitetit. Zoti Rama të vetëm shqetësim që ka patur në gjithë këtë histori ka qenë pjesa e pezullimit që ju bë nga jashtë. Po pse se je patë? Ndërsa pjesa e kësaj do presim vendimin e gjykatës konstitucione. Por a është ligjore, më është 3 muaj. Po ke drejt. A është ligjore, është 3 muaj? Okej. Është 3 muaj thot ligji. Po është ligjore, çfarë problemi ke? Po Berisha pse ajo që bëri 24 orë? Gabim ka bërë, nëse ka qenë drejt, ke shumë drejt. Po unë po ta them. Ke drejt. Nëse ka qenë 3 muaj dhe nuk e respektoi 3 mujoshin, gabim ka bërë. Tani këto gjëra janë gjëra të serioze, nuk janë gjëra kot. Dhe kërkojnë një maturi në marrjen e vendimeve. Por në mendimin tim, po ta them edhe një herë. Sidomos maturi. Në mendimin tim, po ta them edhe një herë. Dhe thellim maturi. Rama
ose kryeministri i Shqipërisë nuk do mbroj asnjë kur vete drejtësia, sepse në fund të ditës betejën ai nuk e ka me drejtësinë. Është e përvonë tani për të bërë betejë me drejtësinë. Nuk do mbroj, thuaj nuk po mbron. Nuk do mbroj dhe nuk po mbron. Nuk po mbron. Po farë më do ta shikoni. Okay. Zonja Karçana, nëse u tha një fjalë mirë, sepse ka punuar 12 vjet nuk është mbrojtje. Çfarë është? Po çfarë është ajo më? Ka punuar dhe mirë, ka bërë revolucion. Po kjo është e përgjithshme më tani. Po talleni me mua. Po çfarë mbrojtja është me akt, më nuk është me fjalë. Shikoj çfarë bën, jo çfarë thotë. Albert, falenderoj shumë. Faleminderit, Knesi. Ndërkohë ne vazhdojmë me pjesën tjetër të emisionit. Avokat, tani që dhe Arbri nuk e kemi, fokusi do mbetet, kam 2 avokat, fokusi do mbetet tek le të themi çfarë po ndodh le të themi me 2 dosjet më të nxehta që SPAK ka sot në dorë. Me dosjen e Ballukut edhe dosjen e Ergys Agasit, apo që njihet ndryshe si dosja e Akshit. Tani, këto janë 2 dosje të cilat mediatikisht kanë prekur pothuajse të gjithë shqiptarët në një mënyrë apo në tjetër, sepse ajo që ka del çdo ditë nga këto dosje të duket domethënë si një film. Gjërat domethënë që nuk beson të askush se mund të ndodhin. Sidomos kjo pjesa e parë e Akshit, për të cilën unë kam thënë domethënë që është realisht një problem jashtëzakonisht shumë i madh, sepse nuk i të bësh me korrupsion në raport me paran, jo se ajo është më pak, por ke të bësh me rënien e shtetit të kuptimin pra ke të bësh me sigurinë kombëtare. E qartë. Ka diçka do të cilën do duhet ta them. E kam thënë pak në një media tek kolegu jot Andi Bora, po e ritheksoj domethënë sepse kjo është një gjë shumë e rëndësishme. Ajo që ka dalë te Akshi Red, më e rënda e gjithave ka qenë lidhja që ka pasur ose mënyra domethënë se si Ergys Agasi, Ermal Beqer, Milinda Kaçanaj apo gjithkusht tjetër i cili është në atë dosje, kishin kapur edhe sistemin e drejtësisë. Dhe kjo është gjëja më e rënda akoma. Unë di domethënë që tek kjo dosje është hapur një fraksion i cili nuk e di a do shkoj përpara nga ana e SPAK-ut apo jo, sepse është jashtëzakonisht shumë problematik, sepse do duhet që ata të hetojnë vetveten ose njerëzit e drejtësisë, kryesisht gjyqtar dhe prokuror, kryesisht në gjykatën e Durrësit dhe në prokurorinë e Durrësit, por jo vetëm dhe në Shqipëri, dhe aty ka, sipas të dhënave, përgjime. Jo, unë i thash Redit dhe Redi më tha, po përgjigje direkte të gjyqtarëve dhe prokurorëve me këta njerëz. Dhe akoma më e rëndë ka qenë fakti domethënë që këta njerëz kanë arritur që të futen edhe tek sistemi. Jo kanë arritur, kanë pasur në dorë, por janë futur te sistemi i hipotekës dhe kanë ndikuar tek vettingu i gjyqtarëve dhe prokurorëve, sidomos ku vinte çështja tek pasuria. Për shembull, nëse X gjyqtar do dilte në vetting pas 1 muaji, 2 muajsh, edhe do duhet dërzonte dokumentacionin në lidhje me pronat që ai kishte, këta çfarë bënin? Futeshin aty, sigurisht në komunikim me gjyqtarin apo prokurorin që do kalonte vettingun, dhe nëse ai kishte për shembull 2 dyqane, 3 vila, 2 apartamente apo 5 makina, futeshin tek hipoteka, i xeronin këto ose linin 1 apo 2, ajsa të kishin mundësi ta justifikonin dhe kalonte gjyqtari dhe prokurori e kalonte vettingun. Dhe kjo na bënte çudi kur ne që ishim pjesë dhe jemi pjesë e sistemit, kur shikonin domethënë që X gjyqtar apo X prokuror arritet të kalonte vettingun dhe na bënte shumë çudi si është e mundur që të kaloj ky vettingun, sepse ne i njohim oret. Ne e dim shumë mirë domethënë se çfarë kanë bërë një pjesë e mirë e këtyre gjyqtarëve dhe prokurorëve që vazhdojnë akoma të jenë sot në sistemin e drejtësisë, ndërkohë që janë larguar disa të tjerë për gjëra banale fare, 1 milion, 2 milion, 5 milion lekë të vjetra që nuk kanë arritur dot të justifikonin. Pra i kemi ende në sistem këto? Absolutisht, sepse i kanë bërë këta po të them. Sepse këta kanë pas mundësinë të ndërhynin, thash edhe një herë tjetër, te sistemi i hipotekës. Këta kanë pas mundësi të ndërhynin te sistemi Teamsit. Si mund verifikohet kjo, avokat apo? E kanë verifikuar këta që po them unë, se unë nuk shpika rrotën. Nuk shpika rrotën këtu. E kanë bërë që kanë verifikuar sepse kanë marrë përgjimet që kanë ardhur. Midis këtyre ka dhe biseda, kanë nga ato videot të zyra. Kanë dhe biseda me prokurorët. Me prokurorët dhe me këta. Dhe ose te sistemi Teams. Këta për shembull bënin alibin e jashtëzakonshme që vinte killeri, bënte vrasjen këtu dhe ndërkohë sipas sistemit Teams personin fjalë mund të ishte në Gjermani, sepse e hiqnin nga sistemi Teams fare.
Po ta mbash mend ti te një nga përgjimet e Ergys Agasit del thotë dhe ka qenë fiks përgjimi i datës 2 gusht 2023 ku thoshte do vi Ervina aty dhe do rregullohet gjithçka, mos e vrisni mendjen. Ervina ishte Ervina Gjana, që e cila është marrë tashmë i është sekuestruar dhe telefoni, ka qenë drejtoresha e krimit kibernetik në Policinë e Shtetit. Drejtoresha e madhe. Të cilën e urdhëronte Ergys Agasi, po them edhe një herë tjetër. Po. Pra, gjëra të jashtëzakonshme në raport me sigurinë kombëtare. Jo, përgjimet avokat. Dakord, këto kanë dalë nga përgjime që i kanë bërë institucionet caktuara apo kanë dalë nga përgjimet që janë bërë rastësisht? Kryesisht përgjime ambientale. Ambientale. Që do të thotë porositura. Të porositura për t'i përgjuar këta njerëz. Dhe këto kanë ardhur për shkak se ata kanë gjetur indicje të mëparshme dhe pastaj mbrapa nuk janë hyshtur për të... përgjime janë me urdhër prokurorie, po themi, dhe janë prova në dosje. Problemin që unë po them është, nuk e di a do shkoj, sepse kjo dosje ka shkuar me fraksion. Pra, kjo çështja e gjyqtarëve dhe prokurorëve ka shkuar me fraksion. Kur një dosje shkon me fraksion, dy kanë gjërat, ose duan ta groposin, ose duan ta qepin në mënyrë më të mjetëmundshme. Zakonisht këta i kanë groposur dosjet me fraksionet. I kanë groposur në kuptimin e dënimit apo i kanë zhdukur? I kanë zhdukur fare, po tani ta thash pak më përpara dhe e mbyll këtu që ti leko Mersidit. Ore, është dosja për fondet e Bashkimit Evropian i Pardit ka 5 vjet. Aq sa si vjet para një 2 muajsh këta të Bashkimit Evropian i kanë shkruar letër qeverisë shqiptare, zyrtare dhe i kanë thënë do na ktheni 33 milion eurot që janë verifikuar si para të dhëna dhe të nxjerra nga korrupsioni që është zhvilluar tek i Pardi. Eurojust, po të them dhe një tjetër, dhe Olafi kanë shkruar shkresa dhe i thoshin Altin Dumani, drejtuesi prokurorës se mbylljen e hetimeve e bën drejtuesi. Dhe kjo dosje këtë fat? Deri tani e ka pas këtë fat, po të them një tjetër. Është lënë atje. E ka pas këtë fat. Por unë di që një nga dosjet e para që ka firmosur Klodian Bravo, si drejtuesi Spakut, si drejtuesi ka që shplurosja pikërisht e kësaj dosje. Marsit, si e vlerëson goditjen, po kryesisht pyetja e parë që kam, duke qenë edhe që je në profesionin e avokatit, këto përgjimet që Agasi ka bërë vetë në zyrën e tij, duket që kanë shqetësuar shumë njerëz, paktën me të dëgjojmë. Këto përgjime që janë bërë aty apo këto regjistrime që i ka bërë, a shërbejnë nesër si provë se avokati thot nesër ato mund kundërshtohen ligjërisht, si mas kodit procedurës penale, pas janë përgjim i cili nuk është i lejuar me vendim gjyqësor të formës prera, ma shërbejnë si indicie. Shërbejnë si indicie për të bërë relacionin ose raporte midis veprimeve ose mos veprimeve të personave që janë përfshirë në këto përgjime dhe të pasojë së veprës penale. Për shembull, nëse ai ka thënë, siç e përmendi pak përpara Leonardi, që i thotë që do vi Ervina aty dhe pa problem. Dhe personat të cilët kanë takuar Ervinën rezultojnë të afërmit e tyre ose njerëz me të cilët kanë bashkëpunuar që nuk figurojnë në sistemin Teams, tu kemi një indicie që është provuar me provë. Është provuar pastaj me provë, po. Dhe kjo merret pastaj përdoret si pasojës figurës e personale, po. Nëse Zojan për shembull Karçana i thotë që dakord pa problem zemra sepse ky kriter do vendoset, dhe kriteri që vendoset është kriteri i cili suporton që dalë fituese firma Ermal Beqirit, këtu nuk ka më rëndësi nëse përgjimi pranohet si provë apo jo. Ama shërben si indicie për treguar që shkelja barazisë në tendra është bërë. Për shkak të vendoset si një standardi, në dokumente standarde të tendrit. Ose nëse thuhet për shembull që filan ka është problem për anëtarët e KVO-s ose asaj që një ndryshe si Komisioni i Vlerësimit të Ofertave, sepse në përgjime ka dalë që një nga anëtarët e Komisionit të Vlerësimit të Ofertave ishte problem, ndërsa arritën edhe shkarkuan mandje. Sepse gjithmonë i merrte vendime kundër pjesës tjetër të anëtarëve të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave. Në moment që këto të gjitha faktohen, ose shërben edhe si alibi, për shembull, nëse në përgjimi thot data 28 ezem shtator, ora 5. Zoja Karçani do pyetë datën 28 shtator ora 5, ku ke qenë? Dhe duhet të shikohet pasaj lëvizja që lizës telefonike. Nëse ai vërtetoj që ka qenë aty, atëherë shërben si indicie. Është e provuar. Nuk është problemi Redi për ta thënë në mënyrë të drejtë për drejtë se si do jetë fati i këtyre përgjimeve të cilat i ka bërë vetëm në mënyrë ambientale zotja Gace do pranon apo si fakte si prova edhe hedhin dot në procesin duke mos i pranuar si prova. Procesi nuk hidhet dot më herë. Për këtë ti je i bindur. Problemi është që nga ato xhevajirët që janë në për këto regjistrime, incizime, a do hapen procese të tjera?
Sepse aty kishte foldera të ndara, kjo është e bukura, me prokuror dhe gjyqtar, biznesmen, politikan, grupe kriminale. Tani po t'i ndash to kishte të ndara me foldera, po. Pra takimet dhe përkatësit... Pra nuk janë thjesht regjistrime... Jo, nuk janë regjistrime rutina. Janë regjistrime... Personazhe që e ka takuar dhe thua që problemi kryesor është sepse Ergysa Gazi në raportet që kishte me botën e krimit, i nxori ata nga errësira për shkak sepse pretendonte që ishte njeriu ndërlidhës ose koordinatori i kryeministit për çdo lloj interesi që kishte bënte me funksione shtetërore. Pra, ky negocionte për emërim drejtorash. Ky negocionte për favore në lidhje me sistemet kibernetike që janë në përkatësi të strukturave të shtetit. Ky negocionte ku dëgjohen për uljen e dënimeve për raportet me prokurorë, me gjyqtarë, madje ka dhe mesazhe që janë kapur në lidhje me komunikimin me prokurorë të jurisdiksionit zakonshëm. AQ, me këto iniciale, të cilët i thoshte që këte ka mik, i thoshte. Rregulloje dhe me rastet e tjera pastaj procedojmë për isoj, që do të thotë që me tjerët i marrin lek, por kur vjen ky që është miku im bëja pa lek. Si e urdhër, si e komandon ky një prokuror? Sigur e ka vartës vetin. Pra gjitha këto... Pra ka foldera, po më thua, Marsin, edhe kriminalët ka pas dhe kriminalët... Po dhe nga bota krimit. Që problemi kryesor është se gjitha që këtë deri ka pas bashkëpunëtor, këtyre sot i ka hyrë paranoja që pse ky na ka incizuar, na ka filmuar, cili ka qenë qëllimi. Kjo është problemi. Sepse nëse ne pim kafe dhe unë ti kur vjen zyrën time që të pishi kafe, unë incizoj, ndryshon qasja jote ndaj meje. Mbi qëllimsinë e këtij veprimi, sepse do të incizoj unë ty. Pra, qëllimi është tu. Ky i ka bërë incizimet sepse ka dashur të shantazhoj një ditë dhe bashkëpunëtorët e vet, se kështu i bë qëllimi. Apo ka dashur të bëj piz bashkë me të. Apo të mbrojë veten e vet. Apo konsiderohet si një bombë që mund të hedhë në erë, le të themi, një sistem të tërë ajo që ka përmbajnë ato video. Pyetja që bëri dhe Marsidi është njëkohësisht dhe pyetja ime. A do të shërbejnë këto video të kapura për të përdorur, për të hapur, le të themi, procese të tjera në lidhje me oligarkë, si sa Marsidi, me kriminal, me prokuror dhe gjyqtar, se pas ka qenë shumë e organizuar skema. Po, me të gjitha qelizat e infrastrukturës shtetërore ka qenë. Dhe mos duket çudi që po dalin dhe faktet e për lidhje brenda shërbimit informativ shtetëror dhe me gjërë. Ka. A vetëm gjë që flitet që ka qenë sugjestionim, ka qenë kur ky merrte përsipër që do mbyllte edhe gjyqe në GKK-s së pak. Sepse për shembull rastin e ministrit Beqa i thoshte që unë jam mbyll herën e parë, po ky budalli ka folë ka incizuar prapë. Domethënë me kë ja ka mbyllur? Për cilin gjyq konkretisht? Pastaj ka dhe një problem, këta kanë bërë marrje peng personit, se ka dhe një gjë të bukur Leonan. Me letër njoftim, siguran byroja kombëtare e timit. Pse nuk kemi këtu akuzë ku dëgjon për falsifikimin e vulave dhe sistemave? Që është vepër tjetër penale, për shembull. Pra ata funksionarë policisë shtetit. Se i kanë vajtur me letrën e BK-s dhe bëhet fjalë dhe tash po dalin dhe fakte edhe për Daniel Shimën, ai zëvendës drejtori i famshëm që humbi 2 ditë dhe që e denoncoi dashura dhe familja dhe pastaj doli që kishte vajtur për çef dhe ishte rikthyer. Ishte marr peng edhe ai. Edhe ai ka qenë. Po, ai ka qenë ai që bëj. Dyshohet apo po del që ka qenë peng sepse këtë them nga burimet të njerëz të afërt familjar të tij që më kanë thënë. Dhe ai rrezikon ose dënim me gjob ose dënim me burg për shkak të deklaratës ekstreme. Sepse ai po është marr peng. Për një gjë kanë ditë njerëz. Avokat, kjo dosje është aq e rralldoret saqë unë besoj fort domethënë që kësaj nuk do të shkohet as 50%. Duket si qeverie pa dukshme, si qeverie nuk do të shkohet shtet brenda shtetit. Sepse po të shkohet kësaj dosje deri në fund i bie domethënë që këtu të mos ekzistojë fare, ne të kthehemi në epokën e gurit pastaj në raport me. Unë dëgjova avokatin e zotit Agasi që tha klienti im as nuk e njeh fare këtë tani këtu pastaj ka konflikt interesi të pastor, kështu që nuk kishte nevojë të bëje këtë qasje, domethënë avokati. Edhe unë po kisha aty do kisha thënë 1 apo 100 mënyra për se si unë ta mbroj klientin tim. S'ka lidhje. Jo, dakor. E kam të pjesa janë për mënyrën se si e lexoi ai çështjen dhe situatën, unë kuptova që janë lehtësisht rrëzueshme, le të themi juridikisht provat që janë paraqitur. Që ka kështu atë servisi Agasit shkoi nesër të paraqitet në polici edhe mos i bëj syri tërt fare, shkoi përpara drejtësisë ta provoj veten që është i pafajshëm. Është thjesht fare. Ka frikë këto apo ka frikë të tjera gjëra që mund të hapen avokat, se këtë po diskutojmë, pra nga ato video, se videot janë problemi. Regjistrimet janë problemi. Marsiti tha një gjë shumë të rëndësishme.
fakti domethënë që ky ka incizuar me video dhe për te videove cilin do personazh që ka hyrë në zyrën e tij, qoftë i botës krimit apo i botës politikës, ky është një problem shumë i madh për atë si person tashmë. Se ku e ditë re, domethënë që tani ky mund të jetë njeriu më i kërkuar jo më nga drejtësia dhe policia, por nga ata të cilët domethënë ky i ka nxjerr videon, nga njerëz botës krimit, që s'të falin aq kollaj, nuk po amencoj këtu, nuk e se di në gjë për lidhje me këtë çështje. Por duke i marrë në këtë lloj suaze, duket domethënë sikur Ergui Sagasi të gjitha këto i ka bërë në fund të ditës për të pasur një lloj hipotekimi të sigurisë së vet. Pra një lloj garancie. Dhe është një lloj si garancia, por në miniaturë në rastin konkret i Ervis Berberit. Ç'ishte nevoja që të mbajë ti 4 celular të ndryshëm dhe ç'ishte nevoja që biseda që ti bëje me Belinda Ballukun, pjesën më të madhe të bisedës ja bëj një screenshot dhe ja çoje dhe bashortës. Pse? Pra, ti tentoje domethënë që të ruaje të gjithë këtë materialin për të cilin sot hetohet zonja Balluku. Dhe kur para një 7-8 muajsh të kam thënë që telefoni i Ervis Berberit është një thesar i jashtëzakonshëm, urdhëroi që doli e njëjta gjë. Dhe sot, nëse ka njëri, po e logjikoj tani, të cilën mu rren Belinda Balluku, është pikërisht Ervis Berberi, më burr. Se kësaj s'do të hynte asnjë gjem në këmbë. Po mos ishte telefonin. Po normale, po të mos i kishte ruajtur. Do vazhdonte ti ishte stari ngritje i Partisë Socialiste. Dhe tani këta kanë një problem shumë të madh mëret. Sepse ai i shkarkoi atë drejtorin e rrugëve dhe drejtorin e keshit dhe aty çoi 2 zonja, njëra nga të cilat është akoma në netim. Pra dërgon tek keshi më duket Viola Haxhi Ademin, ndërkohë që Viola Haxhi Ademi ka qenë sekretare e përgjithshme e Ministrisë së Transportit dhe Infrastrukturës dhe është në netim, i kanë në marrë telefonin kësaj zonjës. Është në netim. Pra ky shkon nga dreqi në dreqi them unë valla, nuk do që të pastrohet më burr. Ajo që të bën përshtypje te dokumenti që folëm në fillim avokatë projekt ligji është që Akshi është një nga objektet ku spak duhet hetoj dhe duhet sepse është interesi bëj transparent gjithçka. Kush e hapi Teamsin 2023? Ne apo amerikanët? Dakor. Pra kemi të bëjmë me një interes amerikan në rastin. Po siguria kombëtare më redi. Ore, kuptoni që Akshi është gjithçka që ne kemi? Po. Çdo gjë që ti ke si person është e Akshi, më vëlla. Te Albanian te Akshi. Siguria kombëtare, Teamsi, taksat, bankat, çfarë mund ty, pasaportat, çdo gjë është aty. Dhe ti çdo jetën e gjithë shqiptarëve, dhe aty që futen dhe të huaj që futen në Shqipëri, ti ja kishe lënë në dorë një grupi kriminal, strukturuar kriminal, sipas Pakut po them, sepse kjo do vërtetohet. Pra, e kuptoni se për çfarë po flasim. Dhe më vjen keq që e zbove zotin Hitaj nga aty, po do i thosha domethënë që për këtë po mbron zoti Rama tani. Marsit, e fundit, domethënë është e njëjta pyetje që i bëra dhe avokatit. Kemi të bëjmë, nëse kemi të bëjmë me një interes amerikan, a kemi të bëjmë me një vullnet për ta çuar deri në fund zbardhjen e gjithë aferës së Akshit? Absolutisht që po. Shiko, 2 janë motorët e Spakut, se mos kujto se ata janë njerëz të jashtëzakonshëm. Një është suporti amerikan, 2 është mbështetja publike. Edhe revanshi i Spakut nuk është vetëm te suporti amerikan, është edhe mënyra se si ushqehet opinioni publik. Kjo është një pjesë e strategjisë komunikimi. Nuk i kanë kod këshilltarët për raportin me publikun ata. Edhe hapja e dosjeve, edhe nxjerrja pjesë e dosjeve, është një lloj forme për fituar mbështetjen e publikut dhe në moment që Spaku ka dhe mbështetjen e publikut, nuk bën pas kushdo grup kriminal i fuqishëm kushdo emër tjetër. Është problem deri në momentin që publiku nuk njihet me detajet ose nuk e ka bërë ndarjen, po në moment që dikush është identifikuar dhe kjo i ka ndodhur sot zotit Agasi. Prandaj ato që thoshte zoti Hitaj pavarësisht se ashtu nuk qëndrojnë. Moment që për ty krijohet përfytyrimi, për shkak të fakteve dhe të provave dhe të mënyrës se si relatohet procesi edhe në ambientet e medias, siç jemi edhe ne këtu në këtë emision, dhe për ato drejt krijohet një perceptim, prandaj është shumë e rëndësishme hapja dhe relatimi i fakteve. Sepse në këtë mënyrë i bëhet me dije cili është faqshmëria. Po të jetë puna për zotin Agasi me shok, këtyre si intereson fare që të bëjnë këtë emisione. Ose zonjës Balluku. Ose intereson të marrë një linjë tjetër, po më e mira është heshtja. Po ta vesh re për shembull, sa të gjë që po ndjekin këta të dy, doshja Aksit, ndryshe nga zonja Balluku është se këta duan të rinë hije. Janë zhdukur dhe nuk duan dalin. Edhe ajo që bëri madje avokati tyre është gabim, sepse mund të kthehet në të kundërt çdo lloj deklarate që jepet.
Për shembull, imagjino dali Xhan Balloku thotë që unë s'kam pas komunikime me zotin Berberi, dalin mesazhet. Po, atë është implikon direkt. Implikon në mënyrë direkte. Ose tot për shembull po t'i bëjnë një pyetje, pse nuk deri në media? Se duhet dalin një kur ka këto procese, po ta kuptojmë si është stili tipikisht do politikanit del në një emision. Mbron veten. Mbron veten qoftë ball për ball një gazetare, qoftë për ball gazetar, këta nuk dalin, pse s'po dalin? Se këta vetë nuk e dinë se çfarë kanë dalë. Dhe po ta kuptosh, kjo i bën të fajshëm. Vetë mënyra se si e kanë qasjen me fenomenin ose me procesin, këta janë të fajshëm. Para nuk dalin, pse nuk del kryeministri më? E mbani mend deri para 4 vjetësh e kishte në çdo studio. Herën e fundit që ka dalë në prime time ka dalë fiste për sensacionet e 4 dhjetorit. Ndërkohë që ka 2 nga titullarët e institucioneve më të rëndësishme, të infrastrukturës dhe të infrastrukturës teknologjike kanë akull. Vëler një gjë 2 minuta. Sot për shembull, meqense jemi akoma te prokuroria dhe te Spaku, duke qenë se Vlonjata ka një 4 ditë, 5 ditë pa ujë, edhe uroj domethënë që të kenë të paktën ujë për vitin e ri, pra për nesër, për pas nesër. Sot ka nisur një hetim nga ana e prokurorisë Vlorës, unë uroj që të shkojë Spaku aty në lidhje me atë që ka ndodhur në Vlorë. Pse? Sepse aty ujësjellsi është bërë nga e para ret, jo më lart se sa para 3 viteve. Janë harxuar 10 milion euro, 10 milion euro, tenderi është marrë në 99% të fondit limit, 99% fondit limit, dhe tenderi puna është bërë nga Gjener Dyshi dhe 4 Ameja, të dyja kompanitë të lidhura me Bashkim Ulajn. Pra e kuptoni domethënë se deri ku ka shkuar kjo histori e kësaj gjë. Tani, po ti isha i keq në shpirt, do duhet thosha domethënë që Vlonjata të meritoj dhe më keq se sa kaq. Sepse aty ka 30 vjet që votohet vetëm PS-ja. 30 vjet. 30 vjet ata s'din të kërkojnë llogari për veten e tyre, më jo për mua. Po e lëm se do. Por ama nga ana tjetër, nuk është fatale që ti të mendosh thot un po e çoj Shqipërinë thot në Europë dhe ata një qytet me 100.000 banor nuk ka 4 ditë pa ujë. Dhe thonë domethënë që na kanë humbur pajisjet neve, pajisjet e emergjencës.